Një dhurat po du me ta dhan, po ku ka dhurat për ty, oj nan? Një parfum e lule me t'pru, e dit lindje, nan, me ta uru. Gjitha lule të kësaj bote, o që qili në për mote, jo nuk vlenoj, nan, sa era jote. Gjitha lule të kësaj bote, o që qili në për mote, jo nuk vlenoj, nan, sa Amen. Gëzuar ditëlindje, nënë, vjehër dhe gjyshe e çmuar. Sot, më shumë se kur, jemi mirënjohës që kemi pranë një zemër aq të madhe si e jote. Pas ditëve të vështira që kaluan, kur frika na mbuloi shpirtin dhe lutjet tona nuk pushuan, Zoti na dëgjoi dhe na dha dhuratën më të shtrenjtë ty. Ti je drita që ndriçon jetët tona, forca jonë në dobësi, ngushëllimi ynë në trishtim dhe buzëqeshja jonë në çdo gëzim. Çdo përqafim i yti është një bekim. Çdo fjalë e jotja është një shpresë. Sot, vajza jote që të adhuron, dhëndri që të respekton, mbesa dhe niprit që të duan pa kufi, duam të të themi faleminderit që ekziston. Faleminderit që luftove dhe faleminderit që je ende këtu, me gjithë dashurinë dhe dritën tënde. Të duam më shumë se sa fjalët mund ta thonë. Zoti të bekoft me shëndet, paqe dhe shumë vite të tjera pranë nesh. Gëzuar ditëlindjen, shpirti ynë i dashur. Gjitha lule të kësaj bote, o që qili në për mote, jo nuk vlenoj, nan, sa era jote. Gjitha lule të kësaj bote, o që qili në për mote, jo nuk vlenoj, nan, sa era jote.